Vendimi i dieshëm është një histori turp i faqe zezë për të gjitha ata të cilët bajnë autorsinë e tij. Deputeti i Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku, i cili është i rreshtuar në grupimin Ali Beaj në një koment të dhënë një ditë pasi gjykata e apelit vendosi të rikthejë në gjykim në shkallën e parë çështjen e vulës së Selis Blu, ka bërë thirrje për bashkim në zgjedhjet e 14 majit. Sipas Çollakut, vula e forcës politike nuk duhet të shërbejë si një precedent për të futur të ndarë në zgjedhje, pasi kjo do t'i shërbente Edi Ramës dhe do të tregonte realisht se PD-ja është e përçarë. Ai është shprehur se do t'i propozojë Enkelejt Ali Beaj që në garë të pranohen edhe kandidatët e primareve, një proces i zhvilluar nga Partia Demokratike në ndritimin e Sali Berishës.